Vepra e pasur e Milan Kunderës, shkrimtarit të njohur çek, ka pasuruar fondin e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Në një vjetorin e ndarjes nga jeta, në bashkëpunim me ambasadën e Republikës Çeke dhe asaj franceze në Tiranë, në ambientit e bibliotekës u organizua një in memoriam për romanticierin, dramaturgun dhe eseistin, veprat e të cilit ndërthurin komedinë erotike me kritika politike. Saverina Pasho, që ka përkthyer disa nga krijimet e tij, tregon si Kundera, që denoncon sisteme totalitare, i flet dhe lexuesit shqiptar. Kundera me atë realitet kuptohet mirë filli në Shqipëri, kuptohet më mirë se kudo. Me gjithë atë frymën e spionimit, përgjimit të jetës personale dhe maskimet publike, uniformitetin e jetës, gjyqjet, burrosjet politike, propagandën mashtruese, hipokrizin e kushtetarve, është diçka e jetuar në lëkurë. Milan Kundera lindi më 1 prill 1929 në Çekoslovaki, por më pas mërgoj në Francë, ku u bë qytetar francezi naturalizuar. A i dominoj pejsajnë letrar nga mesi i shekullit të 20 dhe në vazhdim dhe influencoj letërsin europiane. Teksa u bëj njohur me libra si Shakaja, Prietësia, Identiteti, Mosdia, Lehtësia e padurueshme e qenjes e të tjerë.